Këshilli bashkiak Durrës ka zhvilluar mes ditën e sotme mbledhjen e rallës në sallën e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu. Në rendin e ditës ishin përcaktuar 4 pika, por u morën në shqyrtim 3 prej tyre, 2 projekt vendime dhe 1 raport. I pranishëm në mbledhje si përfaqësuesi bashkisë Durrës ishte nënkryetari Gentian Kallmi. Ndërkaq, 32 këshilltarët e pranishëm dhan dagordsinë për 2 projekt vendimet e paraqitura. Konkretisht u miratua: 1. Për miratimin e familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike deri 6% dhe fondi nga të ardhurat e bashkisë për muajin shkurt 2022. 2. Për vijimin e procedurave të prishjes së detyruar të objekteve në njësinë administrative nr. 3, pallati me 11 kate, godina nr. 32, lagja nr. 5, rruga Teodor Rupi, dhe pallati me 11 kate, godina nr. 8, lagja 5, rruga Stefan Dhima.